vërtet vjen lehtësim. E pas hidhërimit na shfaqet gëzim. Pas shiut përsërit del djeli. Yjet janë të bukur kur i hapur është qielli. O Zoti gjithësisë, vetëm ty të falenderoj. Me lejen tënde medresen mbaroj. Në këtë shkollë ku mësova shkronjat e Kur'anit, shkolla jonë ku dëgjohet thirrja e ezanit. Në cilin do cep të botës, jeta të na dërgoj. Shokët e zemrës kur s'do t'i haroj. Momentet më të bukura këtu i kalova. Çfarë do të thotë të kesh shok besnik këtu e kuptova. Kur se kam dash, sa e kam dashur për fundimin, e tani s'duhet që të vi. Pas këti fundi, s'do të takohem njejt për sëri. Loti në bashkoj, për sëri loti do të në ndaj. Nëse ne s'do të jemi afër, unë në zemër do t'ju mbaj. Më erdi koha edhe mua, me shokët halalëk me marë. Erdi shpejt edhe kjo ditë, prej kësaj foleje unë me dalë. Më bëni halal, o shokët e mi, se gjithë me jetë bëjmë lëshime. Ndo një herë kemi të pruar, por s'ka një rritë që s'kon gabimi. Se kam ditë, asë se kam pritë, që prej syve të mi dhe të dalë një lotë. Lamë të mirë, por mos harovi, ku do të shkoni në këtë botë. Së shkretë të ndua shkova, e zemra të mos të të qajë. Të thua shpjallën lëmë të mirë, syri lotët së mund t'i mbarë.